im është piktori shqiptar Agim Sulaj. I larguar për në Itali që fill pas viteve 90, a i rikthehet në Shqipëri her pas here me rrisit e ti artistike. Një ekspozit personale në Galerinë Kombëtare të Arteve në Tiranë do të rishë vëmendjen jo vetëm të publikut, por edhe tonën për të mësuar diçka më tepër mbi udhëtimin e ti artistik që ndahet mes pikturës hiperrealiste dhe karikaturës. Nga Galeria Prestigjioze Forni në Bologna e deri te kompeticionet më të famshme ndërkombëtare të humorit të vizatuar. Energji pozitive të dukshme në portret dhe thellësi karakteri, Agim Sulaj është jo vetëm një piktor, por edhe karikaturist që preferon të përcjell mesazhe të forta politike apo filozofike përmes artit të tij. Ndonse ndrymtari, kështu titullohet ekspozita e tij personale e çelur në Galerinë e Arteve Karisjell në Tiranë, për të është njësoj sikur të mos kishte ikur kurrë nga dheu. Imazhet, subjektet dhe portretet e pikturave të tij që duken si të gjalla janë reminiscenca nga fëmijëria e tij, nga jeta e thjeshtë dhe madhështia e gjërave të vogla. Jo vetëm për këtë veçanti, por edhe për stilin original të krimtarisë së tij, Sulaj do të përmbushte kriteret për të qenë i ftuar special në Almanak. Në ekspozitën e tij në Tiranë ai ka përzgjedhur 32 punë në teknikën e vajt që vazhdimisht evokojnë fëmijërinë. Me një stil të pangatrueshëm, pikturat e Sulajt i përngjajnë fotografive në çdo detaj, një hiperrealizëm impresionues jo vetëm në detaje, por edhe në lojën e drithijeve. Agim Sulaj, i lindur në Tiranë në vitin 1960, do zbulonte shpejt pasionin e tij, vizatimin dhe pikturën, për t'i dedikuar saj gjithë jetën. Sulaj është diplomuar në Akademinë e Arteve të Bukura në Tiranë në vitin 1985, ndërsa në vitin 1986 do të hapte të parën ekspozitë të tij në Galerinë Kombëtare të Arteve. Tashmë pas viteve 90 jeton dhe punon në Itali, ndërkohë që nuk uron asnjëherë të kthehet në Shqipëri, pasi për të kontaktet me rrënjët janë thelbësore. Ekspozita, ardhja me një ekspozitë vetjake në Shqipëri është gjithmonë një pjesë në ato në mbresat që nuk shlyhen dot. Për vetë faktin se publiku jon ka shprehur gjithmonë dashuri me pikturën time, edhe njëkohësisht ka është kënaqur dhe ka bërë humor dhe me karikaturën time, domethënë këto dy aspekte të mia i ka pritur shumë mirë publiku jon. E dyta, ardhja në Shqipëri është edhe një lloj rikthimi përsëri në trojet e tua për të mos lënë, për të mos u haruar nga njerëzit, për të qenë gjithmonë me ta dhe për t'u treguar pse jo dhe pikturën tënde, çfarë po bën ti. Siç e thatë dhe ju, ekspozita trajton gjithmonë pikturën time të parë me syrin e hiperrealizmit, dhe me të në thonjëza dhe pa quar një pikturë që i gjenë gogja fotografisë, po që sështë ajo. Trajtojnë rreth 32 tablo në vaj, që kanë subjekte nga më të ndryshme, duke filluar nga bota e fëmijëve, e cila ndryqohet nga muan vetëm atje ku duhet, duke të reguar lojrat e shpenguar, ato lëvizjet e fëmijërisë që paka shumë të gjithë i kemi kaluar dhe i kemi të fiksuar. Njëkohësisht janë edhe pejsazhet të qytetit të Vlorës, ku unë jam rritur, janë fragmente rrugicash ku shpesh ne kemi kaluar. Edhe këto jo vetëm që ekspozohen në Shqipëri, por para se të vinin këtu, siç tregojnë dhe katalogjet, kanë qenë edhe në për ekspozita të tjera jashtë Shqipërisë. Edhe publiku juaj ka parë përveç anës artistike, është njohur dhe me natyrën e mrekullueshme të vendit tonë. Unë kam imnizuar, do ta quaja një çik ato, po ta vini re dhe ju, i kam thurur një lloj këngë poetike në thonjza varfërisë në të cilën ne jemi rritur, Shqipërisë me ato mure të pa restauruara kur. Sepse ndoshta pigmenti ynë ose imi kam qenë i prirur për të fiksuar këto gjëra.
Pikturat e tij janë copëza fëmijërie, mendime të panjolla, zbulimi i botës në thellësinë e një fëmije. Një pikturë cilësuar si hiperrealiste, të cilën pak piktor në botë dhe thuajse tërësisht të rrallë në Shqipëri e lëvrojnë. Natyrisht, te Lajo e Bardh gjithmonë, unë në te Lajo e Bardh dhe para se të filloj vizatimin, imaginoj në një këndë rrugë, në një dritë diellë, në një fëmijë me rreth, në një fëmijë që jeri në një gjemë në këmbë, në një që sa po është larë në ujë dhe këthet. Dhe gjitha këto quen pjesë e ëndrës që në shoqëron ne dhe personali ashtimi. Unë kështu e ndërtoj pikturën time dhe mendoj të vazhdoj në këtë mënyrë. Kjo jo vetëm si zgjedhja ime, po dhe si një lloj kualiteti që më vuri re Galeria Forni, në të cilën unë punoj në Bolonjë prej disa vitesh, dhe si dhe mos Zoti Forni, titullari, i cili sa pa tablot e mija ndjehu për herë të parë pikërisht të sensacion që ndërë. Ti e pikturon e këtë në ardhë, atë që për njërës të tjere është e rëndonë, edhe kjo është kualitet pozitiv. Një dhe e dyta fëmijin e pikturon shumë bukur, dhe me thënë e ndryqon bukur e përkëdhelë me dritën tënde, dhe tha që është një dritë jo naturale, por dhe me da i quajti hynore, ta quaj me e drita që përkëdhelë këta fëmijit e tullë. Kështu që meru me këtë, thasë dhe do shikosh ta që emri jo, ta do kryohet, njërës do të njojnë, thasë edhe pse nuk se është nevoja të ledzojnë firmën tënde, thasë po mjaftë të shikojnë kuadrin tënë, do thonë që kjo është piktura e Agimit. Detajet e jetës së varfër, fshati, pejsazhi janë originaliteti i këtij piktori, që rrëfen se ka patur një fëmijëri të lumtur edhe pse në krimtarinë e tij, varfëria është konturi së tërës. Është kualiteti i jetës varfër, nuk është keq të jesh i varfër. Por që unë natyrisht jeta ime personalisht nuk kam kaluar familje të që më kanë munguar gjërat, përkundaz i kam pasur të gjitha. Po që e kam dirë vetën shumë mirë, në me të duke, nuk të thoshtë njëri më prishe që i mendo, sa e kam larë, sepse ishte një ambjend, në ambjend dhe ti dhe gjithmonë ndjesh me gjyshet, me ato që të përkëdheli, me shikimet e tyre. Ndoshta këtu kam gelur, të loja e shpenguar e fëmive që veni pini apër i rubinetës, përdori në asë njërë gotën, pini nuk këshu në qezma, kur i thonë. Edhe këto janë ato detajet që mendoj në thonjë e një jetet të vrullshme që unë duha të fiksoj gjithmonë.